brëma ko laudim. Ko laudim. Po qëmim brëma me me mozit. Po pëtë vjeti kor qarti. Shibre si ka me më bërë mishi puçpuriza puçpuriza. Puçpuriza be. Ku bërë kokra mishi mishi. Si ka shkurima me bërë. Take tuke pici ruke. Hajt ta gjesh këtë rikë. Duke se Jorgo Papingji. A me të vesh Jorgoa që eksistojnë këto? Tek si Juliana Jorgenjë. E kishte lëngët muhabet, po kse thon nuk bëhet më. E një Jorgo Papinjit? Orkestroi. Personalisht shumë. Jetë mirë Barbulushi. Vazhdojmë pak. Vazhdojmë, vazhdojmë. Ore, sta zgjon më. Ato çka ka ardhur në Shqipëri? Shefi kush na ka ardhur? Korrupsionit italian. E kush na ka ardhur? Kush na ka ardhur? O mor. Shefi vjen këtu jashtë këtu, mos u zgjidhet këtë korrupsion. Shefi antikorrupsion Rafaelo Cantone ka ardhur këtu. Vjen këtu të marrë pagaron antikorrupsioni. Diçat e vendin tim. Ky është shefi i kreu i autoritetit kombëtar të antikorrupsionit italian. Kreu pra, jo shefi, se duhet sigurisht buzhinieri ta ndihmë mafin italiane. Zoti Rafaele Cantone. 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 Erdhi këtu për një vizitë ditore. Është Cantone, i thon italianët. I thon tondët. Për gjithë, çuna, po dojtë atakoni e keni sot dhe nesër, se hikën ai. Mus kam lidhje me korrupcionin, vla, unë maksimumi, maksimumi. Ky ka i vit që kalon takime këtë. Ne maksimumi, maksimumi, mund kemi kalu atë abonent që kishte njoni në autobus, mos paguzhim 300 lekshin. 400 lekshin edhe rri urt aty rigatitu. Unë s'kam hip në autobus, ka një muj. Po. Ky zotëria që gar ka traku vetëm 3 veta, pa nuk du njëri tjetër për ta. Kryeministrin? Ministrin e Brendshëm dhe ministrin e Drejtësisë. Po financave. Mos shoh njëri vetëm 3 veta, ha? 3 veta tha. Se nuk ka lidhje me korrupsion. Jo, se tavolina është katshë tha. Jo, mund një tha. Le të vinë 3 nga ju edhe marrë. Tavolina te karriga tjetër do lënë çontat e gjona, dosjet atje. Se erdhi njëri, erdhi njëri ne. Tip financiarja, kështu tha, po unë tha, po do lëmë çontat, pas kemi ku ti lëmë çontat. Ku ti lëmë çontat? Se çu çontat? Financiari lokalit më. Se duhen lënë çontat? Jo çonta janë ato dosjet, ato çanta që janë ato gjëra çu që majnë ato çonta çu. E ke pasur? Si sa buletini që i thanë atje në konferencën e Londrës i thanë dorëzoi të gjitha, edhe armët i dorëzoi. Në fund fare. Të çarmatosim ja tha shqiptari tha që nuk çarmatoset. Mu e tha, nuk ka kush në çarmatos tha. E një qitë qërapen. Një qitë qërapen, e të vdek gjitha një nga qërapja. Vdek gjitha, e të përpëllit. Pistoletën. Ba, ku kishte zot punot e pistoletë, Allah, gjithë me jutë. Nga jugu, tyta nga Kosova, tha, Shqipëria është e jona. Jo, gjithë me jutë në zhjithë e pistoletën, në zhjori vetë qërapen. Ku kishte zot none me punot. Dhe t'ju a them si kuriositet, mos e kishte bëj sa boletini këtë gjonë, konferencë Londrës, mos e kishte hongër kokën, si që ha kokën qdo shqiptarë, dhe më thënë me nervin, kërë mund në qërëpën tosë ty, po unë e qisë më lakë, neve nuk do nga kishën copë tupla. Normal. Me nerva vjetë. Me nerva vjetë. Ai fut neve sa? Dilja ma po. Shqiprin copa copa na Jugosllavis, na Greqis, na Maqedonis, na Balkanis. Bilas, opino, i dhanë i mundësia dhe pyetën, e kemo atë armën? E kam thënë, na pra. Na pra. Na këtë vizën pra. Sa herë shate Ismail Qemali ose Isa Bulidin, sa herë thoshën juve, ama mbyllet edhe ju Europa. Europa pip plak. Pak i vizaj. Ja Malizi. Europa Europa vjetë. Ta qashum Çinin. E bilas fund fare. Ta qash Kosovën. Fund fare dhe kaj sa ishim e shau ai tha. Çati vesh vizë më këtu në vend. Ta ka që gjelë, ta çati vesh po kështu që Ismail i thaj. Kjo koka jonë. Ismail i thaj. Kam edhe një tjetër dhe çorapja tjetër. Mos sa, mos. Mos të skan ça heqin më. Mos. Kam një 12 pikë shtat çta. Me 12 pikë shtat duke sjellla. Nëse me që po flasim ke kjo mbledhja kok më kok ose 8 a 8. Si do thoshin korçarët? Kok kok çka më kok çka. Kok çka më kok çka. Është zhvilluar. Dëgjuan dhe muzikë rock aty. Më pëlqen shumë. Muzika? Muzik rock çk. Nëse po. Po. Më pëlqen shumë kur qesh publiku, e vore? Po, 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 është. Gjithsesi. Është këtu publiku. Jo, jo, publikun, po ne vetë pak ne kemi publik që vjen dhe paguam me artu. Nuk kemi publik që. Ky është këto njerëz. Ta paguim neve që të vinë këtu edhe të kasin. Të qesh. Hajde ulu vjetë, sa ju rit menja ti vjetë. Të vitit 44 këto njerëzit kanë vdekur, kështu që qeshin nga Argivoli. Kto që janë kështu. Se ka që i ronë më bu. Se? Jemi mision ko laudim, Allah, vërtet imi seriozi, trajtojmë probleme seriozi. Laudim s'ka ne problem. Nese, ko laudim një një. Që më bu laudim. Nese, që po më thosh një? Në Ministrinë e Brendshme është mbledh task forca. Qa thua? Task forca? Task forca i thonë forca e gjepit. Taska i thonë italianë gjepit. Il tasko. Gjithmonë e kam vramenë që ato thonë task. Il tasko. Il tasko. Il tasko. Për operacionin e shumë përfolur dhe të shumë zhvilluar, forca e ligjit, të ke pasur që u kapën ligjit të ndesë, tre çuna me dy cigara shash,
u kap njëri që nuk kishte paguar dritën. U kap njëri që kishte ndrur rrimën e motorit. Rrimën e motorit. Kush është? Kush është? Jesë, s'duhet përmend emra kriminalit. Edhe është folur për kanë folur janë taku kok në kok. Këtu nuk janë kok në kok, këtu janë ke fundi pedonales, jo se keni parasysh, sepse dera e daljes së Ministrisë së Brendshme nuk është më nga përballë. Përballë teatrit kombëtar, jo, s'është më përballë teatrit kombëtar. Tani është nga pjesa pedonales. Shembull, ishte hyrja e teatrit eksperimental kujtim sipaj vogli nga përballë ministrisë, kjo që Londo e bëri nga ana tjetër. E njëta gjë. Erdhi ministri Xhafaj, tha, jo këtej, tha, unë do e bëj nga e bëri kiçë Londo dhe e bëri këtej. Çto duhet ti? Bëjnë këta më shumë teatr se ne, tha? Na, ashtu. Ta, aktor më të mirë se ne. Aktor më të mirë këta? Ti vesh gjithë. Edhe janë mbledhur aty brenda, është mbledhur domosdoshmërisht sigurisht. I zonë shtëpisë ka qenë Fatmir Xhafaj. Ka qenë ministra e drejtësisë Tilda Gjonaj. Kreu i Shishit e Lidon Bendo, si dhe sigurisht dhe prokuroria Arta Marku, por dhe ne të tërë, por dhe ai që ishte atje. Unë s'mora vesh plaku se ishte edhe ministri financave... Ministri financave aty? Ben... Jo, është normale. Pse? Duhe logarit njerëzit. Sa janë? Jo, Andrej... Qa duhet të ashti ministri financave, se kuptohet? Qdo gjë ka kosto. Qdo gjë ka kosto? Naftat që kanë shku dera atje. Ka kosto? Ka kosto. Ka kosto. Ja ti një ide ato. Ti një logaritar, Allah, ke ca financier që ketë ministrisë. Pa i shkon vetë. Ky është i qeverisë, i besuar i babagjyshit. Nëse do një gjë të bërë mirë, bëje vetë. Bëje vetë. Shumë. Tani ai rrimë fletore. Këto përmendin një aksion, thotë ky aksioni thotë. A dini me çfarë mendoi unë shkoj diku ke 8 milionë euro. Sa flisin këy për kthetën shifra? A mendoni, e mendoni më shumë për çfarë mund të kem fol ata? Ta themun, thuaj ti Mateo, thuaj ti. I ka qeras Fatmir Xhafa për shkarkim në Hakiçakos. E gjeta mbi. Ulu. Ulu ka dhe dilja është dilja. Ti Marcel, për çfarë mund të jenë mbledhur këta? Kujdes çfarë thua, se unë do të do kem përuru në gjë. Çdo gjë që do thuash mund të merret parasysh në gjyqin tënd. A do merret parasysh? Unë nuk di, unë s'kam qenë atje, nuk marr vesh nga këtë gjë. Bravo. Po flasin për peshqit e mëdhenj, mo shok. A tha Donald Luja që në janar do kapen peshqit e mëdhenj. Nuk kapen. I kemi kohë. Ne kemi kohë. Ne kemi fajse, ti the është një ministër. Ne jam fond, peshë. Jam fond. I kena kohë e ne jam fond. Ti the një ministër i brendshëm, një kështu, nuk the peshkatar valla. Priti sekond. Këtu është. Do të ketë një peshkatar. Po pse më peshkatari duhet të patjetër peshkatar. Ti mor zotri, e çfar punë bën në këtë emision? Më çfarë punë bën, shef se di. Gazetar, prezantues. Je gazetar? Jam. Je, ke marrë shkollë për gazetari? Jo. Pa çfarë do? Pse ti vetë je gazetar? Tash edhe ata janë ministra, por janë peshkatar. S'm shkoj më. Pastaj është edhe shefi peshkareçës që i ka dhënë urdhër. Donald Luja. A ka thonë Donald Luja në janar, do kapen peshqit e mdhej, se i kena kojnë, ata në fanë? Po, nuk tha vitin e i. Tha janar, plako ka kalu, po galon një avaj dhjetë, jemi në 10 janar, dhe nuk është kapë ma si peshk. Jo, nuk është kapë ma si peshk, po nuk në gara kalomi fare. Se që më bjeni e kalomi, po në ikit e këto peshe këshim kapë. E, kështu që... Kalomat po ndruan. Po ndruan kalomat? Subindën këto, nga kaloma që ishin. Po ndrojnë makinetat, më duket. Makinetat po ndrojnë. Janë ato me dopjo guzhinjet, janë të njerë. Janë ato me dopjo guzhinjet, për shemë në Elbasan, e kështu, po i ndrojnë Arta Marku, kërë e prokurore e përkoshme. Kë qa? Se vini, që ishin mbledhë, për shemë, kërë i policisë është i përkoshme. Arta Marku e përkoshme, unë nuk e di pse bëjmë mbledhje me njerëz përkoshme. Po është mbledhje përkoshme. E keni dëgjuar aksionin e madh që po ndërmer duke ndruar të gjithë prokurorët e Tiranës. Po ishte edhe i prokurori i Elbasanit, ai zgjodhi me lënë zyrën, ai u ngujua në kull. U ngujua ai po doli se nuk ka çfarë bën. Doli tash. I thanë rri aty, do të në zyrë tjetër. Është di pse doli plagosë. Po. Nuk e di, më thënë e sapet e veta, flitet, po kjo është në stadin e fashë themit portal kazenërve. E kazenërve që zonja Arta Marku do lëvizi dhe prokurorin që u mor me çështjen e Tahirit, Besimar Hajdarmataj. Jo. Ja, po s'ka mundsi. Flitet. Po s'është vetëm Besimi, ja, ishin edhe dy të tjerë. Po pse më nuk i shkarkon dot? Ka ndonjë probleme? Puno prindërit daku, nxjerr prindëri. Më fal. Nuk shkarkojnë, ti hapin. Firmon dorëçe. Dhe kush do e marrë pastaj çështjen e Tahirit? Çështjen e Tahirit nuk e di se kush do e marrë, po do quhet ajo një çështje e përkohshme. Ma merr është çështje përkohshme. E përkohshme është. Ma merr mendja mua, duke njohur shtetin shqiptar. Them se do ta bëj vetë zoti Tahir dhe akuzën dhe po. Do bëj të dyja vetë. Shumë interesante. Janë ca aktorë, për shembull, që lozin, për shembull, Antonio Banderas ka një film Too Much, që loz dy vëllezër. Toni Servilo,
ka një film shumë të bukur, Viva la Libertad që luan dy vëllezër. Luan dy vëllezër, shumë interesant. Po, edhe ky, edhe ky do luaj. Edhe ky mund të luajë dy vëllezër. Nuk është se do luaj. Ky është, domethënë, do dalë se ky e ka bërë xhak këtë gjë. Tha, gabimin që kanë bërë, tha që ka fshit makinën. Po. Pa, është në stadin e prokurorit, ke shit makinën, thotë, sa i mirë pa deltë. Po vetëm kjo kanë bërë. Delay. Po thotë ke drejt vetëm të ke bërë. Sa i mirë. O sa i mirë thotë ky. Sa i mirë ish mi. Jo, jo, unë dua gjykimin sa i mirë. Të lutem ish mi. O sa i mirë. Ai tha edhe këtë. Unë mund ta bëj shumë mirë akuzën, tha, se pandemin e bëra, tha, nuk kam nevojë, e kam xhiruar atë, tha. Xhiroj këtë tani. Po ka drejt Marseli sepse ku xhirohet tash ai. Xhiroj një kost. Është xhirimi një herë. Domethënë nuk mund bëhet prapa i xhirim, sepse është kost, është kosto filmi. Plavo. Domethënë ai ka xhiruar një herë pjesën e pandeurit, si xhirohet filmi për shembull. Neve un edhe Marseli jemi aktor, për shembull ne e dim që në një skenar filmi, në një shesh xhirim, mund xhirohet për shembull skena e fundit e filmit xhirohet në fillim. Kupton? Kështu që ai ka xhiruar këtë. Ka xhiruar dhe tani këtë kohë që nuk e kemi parë, ndoshta po përgatitet të futet në lëkurën këtë kohë. Po futet në lëkurën e personazhit tjetër. Se do që të ketë diferencë karakterësh. Do vetë të ketë çik frymarrjen, në sensi mund pëlqej për shembull si mund të ketë qenë Marian pyetje vë, që dilte u çote nga tavolina. Ktu më mendosh edhe ulet. Qen shumë reagimi do ketë Sajmiri si prokuror kur të shohë Sajmirin si ish ministri Qiçan. Dhe i thotë, vërtaj, për të njoh mirë. Ju mirë se kushe. Të njoh. Qaj mu? Nise! Qaj një tjetër një. Fash, ti është fjallë. Fash e the, the e thamë, fash e the me s'kemi bërë. Vetëm parole janë. Parole. Igi me të gjithë, të këta punë. Nga inspektor italian do galojnë që inspektor shqiptar, dhe ta e në mena. Inspektor, ku? Në fjerë. Qa punoj inspektor? Qa punoj, tha inspektor, tha. Nuk e kuptim edhe pse i kanë akuzuar se dyshohen se kanë marrë 7.000 euro rushfet. Rushfet apo rushfet? Rushfet i thonë andej, rushfet të nga ne. Si e kam vën emrin, o nëna, tha, si e kam vën emrin dhe gjunit, po se rushan, tha, se rushit Karl, mama. Dhe operacioni nuk është gjetë një emër, ja, për këta inspektorët, operacionin për t'i kapur këta, kanë gjetë një emër shumë çuditshëm. Sekret. Inspektori. Ua. U thash da vinin. I gjen këta. Jo. Kur vrasin Menin, kur vrasin Menin. Si këta se vrasin, po kur e vrasin. Gjithmonë kanë vrarë Menin, operacioni Bolla e Zez, po. Për çfarë kapin e kujt ka qenë? Mos ishte kapje gjarprinshu, po. Jo, jo. Inshallah nuk fillon. Duhet të qenë çështje prostitucioni. Inshallah nuk fillon ai ditë për shkak të operacionit Sandokani. Ah, baba. The big tooth. Dhëmbi madh. Jo, jo. Inshallah për shemu, kot po shemu. Inshallah nuk fillon ai ditë operacioni check-up-i. Inshallah jo, mërtisar. Inshallah jo, se. Inshallah ne ditë ky operacioni larkpamësia. Jo. Jo, është kavalaca jo. Kavalaca. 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 Apo se ke. Jo, jo, se ka për larkpamësi. E gjithëtori u çuna. Ti për shemu kur nuk shef do të larkë çfarë vendos. Po. Mërë vesh, në është. Mateo, këta për shkakun kanë një gjë shumë çuditshme. Nuk janë arrestuar pse kanë bërë këtë rrëshfim. Janë dorëzuar vetë? Jo, por sepse kanë qenë të rregullt. Dhe unë habitem. Ku ka qenë të rregullt? Në marrë rrëshfeti, kanë qenë të rregullt. Merrin gjithmonë tek një tjetër, një tjetër. Kur njeriu është i rregullt atë që bën, pse ta dënosh? Njeriu është serioz. Jo, është serioz, është i rregullt. Është serioz. A po të bënte ke njëri po ke tjetri jo? Qartë, qartë. Ka klientelizëm. Kjo. Bravo. Ku e bën klientelizëm? Ku e bën gjithësh? Kjo është arbitraritet. Ai nuk përjashton kokër biznesi vlla. Kjo rruga këtu ka haraçin për të paguar 2000 euro do paguin kokër, këtu ishin të rregull. Ai ka bën një llogaritje se ti kishte që hajde futja, u nda më thoshte 10000 euro. Ka thënë 7 i bie. Më vjen keq, më vjen keq. Fal 7000 euro këta rrush vet. I kanë marr me i dorë apo kanë kështu? Jo, ja, ja, që kishin. Jo, vla, i ka pagu me leasing ai, u lidhën bashkë, mi njep, pa... Dhe edhe më bukur është që kanë vajtë vazhdimit, po mi më falë këj biznesi e, këj, pse bota gabimet i bënde këshu, periodikisht? I thonë ato, sa u ka vërta fanë, erudit. Ta një fajë është jimi, thaj që i vej gjop, apo fajë ati që bë gabim? Fajë është i ati që bë gabim, po ka pjerë atë, thë, më në gjithër. Që pëse bën një herë është gabim, 10 herë, 100 herë është faj pas taj, është faj për, është faj. Ta një kur ti akuzon këta. Të besova një herë është gabimi jotë. Të besova herën e dytë është gabimi im. Ngrejta çadrën herën e tretë apo s'ka lidhje? Jo, si. Nëse, do flasim dhe nëse po flasim jemi gjithmonë me policinë, me kjo është policia që duam. Faktikisht nuk e kam një gjumë këtë shprehje policia që duam, ishte vetëm kohën e Tahirit. Atë i bi policia që deshëm. Policia që kemi për të dashur. Deshte me vongë po se la Rama, sa ishte policia që duam.
ky deshte me von policia që duhet kjo është. Jo që duam ne, po policia që duhet jetë. Duhet. Ta i kishte policia që duam. U mundoi policit korruptuar. Jo, se doli kjo tha, s'është dëshirën time tha. M'fal. Ç'a ke vino që si e mirë? Si gjose. Aha. Ke syri. O, një tik nervor. Po, një Adriatic lalla nervor, po. E, pa si ahojtë në gjitha ko që gjishtë afrëre. O ku është e Adriatiku, se u për kope? Ku është këmë? Si ku është Adriatiku? Se ti rejtë? Adriatiku lagë Shqiprin, lagë... Në Italinë? E lagë Italinë? Në Durrës kalon për shumë, në Durrës po. Në Durrës e keni? Në Durrës po e kemi. La është ti me Adriatiku në pasere? Jo, tani se nuk është verë, po... është mirë që t'lashe e në t'mate. Nise, të pyta për Adriatikun, si unë e kisha për qështjën e detit, do më thëmë, ku është se është të rejqër, janë vinë të zbaticat, është të rejqët... Kuptoj. Adriatiku... Vështirë kapër dhe peshtash? është të rejqët Adriatiku se janë zbaticat, është ko zbaticash. Të bje grepin betonë? Ta kuptosh, ashtë. Por, policia dhe Delta Force, Delta Force është një force në formë dheje me delta. Delta Force. Kanë kapur një gomone 7 metra të gjatë. Ja vu metrin direkt apo është? Metrin direkt. Jo, është muli aty që i matë me sy. Jo me sy, e matë shu. Një metr, pap, muli dhe tuk, pap. Jo, i matë me hapa i se. I matë a i abëngë shu. Një metr, a i 5 metra ka hapin. 5 metrë, 6 metrë. Ose 7 metrë. Janë ato që dhe i ka lënë këtë e ke parasysh. Edhe ngelin këtu pas. E qa ishte kjo gomone? E ishte kap kjo gomone, e ja ku është kjo gomone. Me dy motora. Modest, 250 kuaj fuqi. Dhe motor ashtu. Dhe policia kishte pikesur, pikusur, pikasur, po, dy persona në bord. Këta tashi, sipas thashë themeve, Picasso vjen nga fjala Picasso, si? Vjen nga Picasso, e Picasso, po. Nga nga piktatori. Piktatori pra. Këta kishin lënë një takim pikërisht në të njëjtën orë që do vite policia. Dhe nga që ishin vonë, ja futën vrapit dhe ikën. Policia të ashti, i pa që ishin dy, po nuk i kapi. I pa sepse policia i pa nga larkë plaku, i pa me dyrbi. Dhe sa vajti deri atje... A kishin ikë ata. Kishin ikë ata. Po këta do ta marrin dyrbin në vend me? Dyrbin, po ashtu edhe hop e kap me dyrbin. Kap me dyrbin. Hajde dyrbin. Hajde dyrbin. Dhe të ashti janë në kërkim. Sepse ata, duke qenë se kishin pi nga këto pijet energjike shumë, kishin vrapu fort. Dhe policia nuk i kap të dot. Gjithse i pa. To si ishin njës akoma. Jo, plako, aty ishte një, është një zone, është një, me shumë popullësi, do më ka shumë palate, ka shumë kthesa, që policia nuk i kapë, se mund të futët e me i kthesket tjetra. I kanë bogastinë. Ka pa, i, ka dhe njërës atje. Ka shumë me i rugica, i ka i, ka unë me i kapë këto. Ka shumë me i puset, i ka hy me i shpi. Më tonë këtu në Zvërnec, në fshatin Delisuf, të Vlorës, është një qendër shumë me banuar, ka shumë. Një të bo vrap, njoni për shembull, e di se ç'i bën njoni, që se kapën këto. Një të bovrap, 10 metra, pap në lu atje, tapi qadrë, pap. Që po bukdu i tha policia? Plash, pap, që po bukdu? Si plash. Shora 2 e notës i tha. Si plash, pap qadrë, ti po ap qadrë në dimër, për ti s'ka mundësi, ti mund t'jesh vetëm shqupist, plako. Shqupist jo, i thaj, vetëm a i që ka pas kafi nuk jam unë, i thaj. A mi, u binda, tha policia. E, po pse i kërkot e policia këtë? I kërkot e policia sepse dyshonin që kishin pas drogë, drogë s'kishte aty. O Marcel, dyshonin që kishte ardhë bosh, kishte ardhë rrugë, ishte rrugë boshe kjo. Nuk ishte vajti rrugë plot, ta që ishte, te dyshojnë. Ta njësa të merën me dyshimet, i lanë ata dy që t'ikin, që të merën, ta forcojnë njërë dyshimin, ta vendosin që është kjo është merët, kjo gomone përdoret për drogë, për trafik droge, dhe atëra pasaj do merën dhe do kërkojnë këta dy personat të cilët janë larguar në drejtim të paditur. Ja, kështu i largojmë turistët. Është gjithmonë një fjalë që nuk ka asnjëherë kuptim. Ai vjen tjetri turist. Është larguar në një drejtim të paditur. Nëse mund do të thuash fjalën në drejtim, nuk ke si të thuash të paditur, sepse është një drejtim që ti e thua. Po drejtimi është i paditur. Jo, nuk është i paditur, plako, se është drejtim, është drejt, ka shkuar diku. Po ai po tjetër diku. Jam drejtuar për diku ka shkuar, po nuk dihet. Po pra, jam drejtuar për diku. Po pra, është fjalë. Nuk është pohajtje, nuk ka kuptim fare. Po po tjetër vend. Do morën një qen edhe lë shumë det edhe që djente rrugën e drogës. Po. Po. Ju mushën hunët me krip edhe e la. Po qeni tha, është gjë. Ela, meqense jemi në situata të suksesit policisë, po me policinë. Merr. Do flas për qytetin e bukur të Tursit, ku janë akuzuar. Fol gjëra të bukura për shkak të. Janë akuzuar për mashtrim dhe falsifikim dy persona me inicialet Kastriot Vila 46 vjeç dhe Rion Alliaj 32 vjeç. Jona me iniciale dhe me vjeç mbrapa dhe me mbrapa. Inicialet e Jonës këto? E njefti? Jonçes. Me gjë dursak. Nga Dursi jemi. Po. Pse jeni shumë ju? Duhet jetë një nga këto. Nga Durrësi jeni shumë. Jo, duhet jetë një nga këto 5 miliona. Durrësi janë shumë veta, Durrësak janë shumë pak. Kam përshtypjen. Ka Durrësion shumë aty. Durrësion, po. Kjo është Durrësak e plak.
Tani. Ideja është që këto në këto ditë vështira, vëlla. Kush kjo apo se janë dy çuna? Këto, dy çuna. Erion, vëlla, Erion. Erion, ti pra the Erion apo? Erion, Erion, Erion jo nuk njoh. Erion apo? Ah. Çe do më zgjënjë. Janë kap sepse falsifikonin kartë identiteti. E der këtu ishin rregull. Çfarë thurë? Sepse shkosh aty. I kapi qeveria sepse bënin certifikata. Çfarë certifikatash? Certifikata ka familjare, gjithë ato gjëra. Bëshin gjitha? I bëshin gjitha këto, po shteti ka bërë tani që nuk merr dot certifikati përveç në institucionin që duhet. Ose në IELTS. Bënin për shembull. Po. Po. Bënin këto patenta avionësh. Kto s'ishte problem. Ese unë gjitha aty i kam bërë, prandaj thash. Mfal patenta skafit falsifikuar bëshin? Jo, më thon ti thosh jemi një dursak edhe hecën. Nëndecesh. Nëndecesh. Lej çarkullimin ndërkombëtar nëndecesh. Skafi ka merr akun, patenta skafi. Skafi. Ora i bënin të gjitha po them. Po më. Bravo. Po them menu lokalesh. Bravo, bravo, bravo. I kapën. Jan kapur për certifikata. Jo, policia i kapi ora. Jan kapur për certifikata. Po. Se patenta kanë bërë dhe unë ke këta dhe pas mos deri pa vesh. Unë jam rregull. Pse ke bodi patenta këtu? Ua. Të këta dy. Këta dy, unë nuk njoh këta janë të punësuar. Këto patentat pa lishme Marcel. Jo, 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 jo të pa lishme, unë e di që janë të lishme, këto janë gjëra tani që janë. Po kam bërë një, kështu, moto vedet, një Marcel kujton se çdo makinë tjetër kanë. Marcel aplikoi për motor dhe ja dhan për moto vedet. Than s'ka problem merr edhe vedetën këtu. Po. Ishte për fitri kjo si ofertë. Kujton se thjesht çdo makinë tjetër që hypte duhet kishte një patent të re dhe bëri ca patente. Po. Më thonë, u falsifikuan për gjithë ju që kishin dhënë menin që të bëshit... Dhe të meja një tragedi, po thasë ke kota. Për gjithë ju që kishin dhënë menin me ikja shtetit, nuk falsifikuan. Nuk, këto u doj që kjo mundësi, shteti shqiptari blokoj të gjitha mënyra. That's not fixed. Kjo punë e kartave të identitetit, plako, i kapën pikërisht tani, do më thonë. Këta do kënë bon nomin gjatë kohës zjedhjeve. Me kartë të identitetit, me këto, me votime të... Jo, se karta identitetit vetëm aty shkon me. Ky duhet të jetë kështu më vëlla për këto agjentët. Unë s'e shoh ditë këtë. Çao. E di unë ç'i jobë. Nuk është çfarë gjë. Çuna mos po. Je shumë mirë vino. Kaq po. Vetëm vazhdo kështu siç je. Ku, më thën përveç tu merr lekë PD-ja që flet çu gjërash? Alo. Urdha. Se kuptoj valla. Thash mja. Merci. Thash mbyllë. Me lekë PD-ja valla, thot ka falsifiku. Sigur Durrësin e fitoi PS-ja. Thash mbyllë. Jo, sigur Durrësin e fitoi PS-ja. Mbyllë, se më përmendim mua. Morë çuna ora. E lyptën e lidhuni këtu. E lyptën nevoja këngën tagetuke për duhan. Tagetuke, po si e lypte? Vazhdon ta lypi nevoja. Sipse se ke marrë vesh ti aksionet më të fundit të qeverisë. Çfarë aksion? Do bllokohet çdo njeri që duhanos në po, vende publike të mbyllura. Bile do bllokohet dhe çdo paket. Mo vini, mos vini. Vini mos e do ja marrin Marcelin nga rroga. Vini. Mos. Vini, më qafsh, vini! Mose doja uli Marcelin nga roga. Ma vendos një gjobë, po vini. Ma vendos një gjobë, po jo, ti vërë atë tak e tuken? Po më e bugra, di kush është? Po. Që nga që s'kam filter... Po. Nga bëra kështu. Asam. Mos dënohem dhe për gjithë tjetër? Ti dënohesh për munges filtrën nga parë. E bëjmë e të zivon. Për tjetë, jo. Okej, okay, po ne pyetëm qytetarë, do më thënë që... Ky ishte halli jon më i madh apo zgjidhet e tjerë e tjerë? Bravo, shu, po. Dëgjoni pak se çfarë kanë thënë qytetarët e lërin në lavë. Qytetarë. Jo vino ta shohim. Gjojn. A ke çak më kështu? Ja pra ky quhet vit i ri i suksesshëm. Viti i ri i suksesshëm është ai vit i ri që nis në janar me reformën kundër duhanit, kundër duhanpirjes. Ky ishte Chelsea i hallëve tonë. Ky ishte. Ja do shikojnë tani, tani që u vu ky ligj, shikojnë se sa të lumtur janë qytetarët. I ndjeni. Qa spektakli quna, quna, si a ka lut? Për shëndetje. Mirë. Ama, hajde afroho ti, afroho, afroho, mos ta rjeshu ljak, mos ta rjeshu ljak. E, qa e nduk e bëktu më?
Budalliqe më pa lidhje fare. Shokët të vërca, po më kaloj ditë bukur. Ka i bën ato gjona? Jo më bën gjithë. Po edhe të tjerë, po këta. Bashkan gjitën. Bashkan gjitën, po. Mirë. Çura, un kam një pyetje. Nuk e di, keni marrë vesh tani qeveria ka filluar këtë vit duke thënë që ne do bëjmë një gjë shumë të jashtëzakonshme, do fillojmë prapë me duhanin. Do duhani këtej duhanin. Kjo është gjë e rëndësishme që kemi, ky është halli më i madh që kanë shqiptarët. Se di si dashtyrën. Vështirë, a? Unë mendoj se tashi ka halle edhe më të mëdhaja Shqipëria se kjo, domethënë një njerëz që punoi duhan e ka të mjaftueshëm në ditë. S'është më mbushin mendje shumë këta se pak halle kanë njerëzit, jo po duhani e kështu. Vë në një reform tjetër, ç'është kjo? Përshëndetje, si jeni? Vetëm një pyetje fare të shkurtër. Jo, falim. Jo. I në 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 dhe ti? Thjesht qeveria ka, do më thonë, ndërmend se 3 çmime duhanit që të përfitoj vetë më shumë, a kupton? Po se qa halit jetë me nëndi se kemi ne? Apo kemi marru të gjitha dhe duhani ka ngell të ashe? Halit tonë, së marrën e jere, vetë thonë drejten, po. Letë le juet, a kupton duhani? Kemi halit më ndoja se duhani, ne duhet... Kemi papunësin, kemi gjana tjera që vërja merët me duhanin. A do i ki truri farën që fëse s'do kenë? Truri, bra, të shiku, po i hoqe duhanin shqiptari, ke hejtë truri, bra. Ta, fix. Po si su knaqet një herë, më burë? Një herë nuk u knaqet. Pra, pjo po kemi halët tjera, po ka kjo pra, nga kjo vind gjitha. Po u hoqë kjo, rritet roga, ulen taksat, pastrohet mjedisi, po dhe njerëzit bëhe njerëz më të mirëm. Anani, doni të kuptoni, apo s'doni? Se di që e ka kap në të punë cigare? Që jo shumë, o mërse, pse shof që... Vox pop mas vox popi, më shumë njerës të shmange dhe nuk të vinë intervjiz më plenë. Jo, tha, një dit, tha, do vi momentin, ne do vim vetë aty, tha, në studio. Nuk, më sajtë më për intervjiz, tha. Gjero shumë e qurë, tha. Do vim vetë në studio, tha, do më vinë me gjithë. Rop të tha vështirë është bu. Ua, si do t'ja bëjmë tha rop të nuk e gjitha. Si do t'ja bëjmë tha rop të tha. Allaj, sa halë kena ne, 17 vjeqaj. Sa halë kena ne, tha kur regulojnë halët tona, plako 17 vjeq. Po ka më për rëskeri se... Po Shqipëria normal që bësh që 8 vjeq me halët. Po shko halët që në lindje, fëllë njës, halët kemi ne. Halë, kjo dynja, halë, nuk i gja. Kjo po. Bravo. Po nuk e kuptoj, dhe më thënë, për këtë punë me cigare dhe duanit është gjë shumë pozitive. Që njerëzit... Duani plako dhe në vitet 60, u ka pas leju dhe u ka pas këshillu si medikament. Po. Po edhe a shashi. Do vi koha. Do vi që të... Do vi dhe Shqipëria do bëhet si Holanda një dit. Po vetëm për a shashin, jo për gjonat e tjera. Ose Holanda si Shqipëria. Shpesojmë që jo për gjonat e tjera. Shpesojmë që jo për gjonat e tjera. Që është kjo Adam? Nuk është Adam, ta është Amsterdam. Nese. E qa shkojnë punë me bicikleta? Po, për shalën lejnë shpi. Po. Nese, unë do japë një lajmë të shti, që do knajnë një shumë të merë një verë se ku silët popullësia shqiptare. No? Ne, shqiptare, no? Ku vërtitemi, në blerje tona. Folë gjurë në trajë. Blerje dhe luksit. Ka një shpreje anglezit i thonë, jam i varfër, prandaj blej shtrejnë. Por, këtë si shpreje, anglezët e ka në sensin që jam i varfër, pa blej shtrenjë, do të thotë që unë, vërtet jam i varfër, por një gjë kur e blej shtrenjë dhe e blej të mirë, e blej me cilësi. Që të zjasë. Po, dhe këtë e ka përgjithsisht për veglat e punës, për veglat që mund të nxjerrë gjë, mrapsh. Në kohë shqiptarët kanë krejt kundët, jam i varfër, pa blej shtrenjë, jam i varfër, për shembull, e kpus një orë, 20.000 euro. Marr kredi, shes shpinë, vetëm për një orë. Pse? Pse? Se shqiptarët kanë dëshirën e madhe dhe manin për treguar të tjerët që shi sa bukur shife ora ime. Jo, që të masi kon, Mateus, masi shemull, kon saksish, për ne e bëne. Ja, për shembull, jam i varfër, pa blej shtrenjtë është... Ora ime, gjoti, ej, po vetin këso. Ora ime, vla, nuk është e ime. Ora ime është e vlajt tim. Që ja ka dhënë, kom shiju? Që e gjeti duke esë një ditë e gjeti në rrugë. Po, e gjeti në rrugë me gjithë kuti. Edhe me fatur. Unë makinën... Me gjithë shqitëse, me gjithë dyqan. Pasaj për ti të fa, po i qesës kishe? E, unë makinën e kam gjithë në rrugë. Kishe leo njën i qesës, e, ju pa... Këshu që po... Një qantë me 500.000 euro. Mirës ti me makinën të ndë, vazhdo në vishë vërdal me gjithë përnari. Ose i fiton nga... I pa në jetës. Ose i fiton nga... Nga Bast. Nga Newcastle Millwall. Po. Ashtu. Nesa, si... është bërë një studim, jo shqiptar, botror, përsa i përket njerëzve ose këtyre individve të cilët bëjnë blerje të tilla dhe janë etiketuar si blerës irracional. Oh. Njerëz me vetbesim të ulët,
të fiksuar pas originalitetit dhe në individ të cilët edhe pse nuk janë mirë financiarisht bëjnë blerje luksi për të mburur apo për të pranuar në shoqëri. Por shumë përshtypje sepse asnjë nga këto për shembull, asnjë nga këto veti nuk përkon me politikanë se ministrat tanë që kanë ora të shtrenjta, kanë gjoksh. Jo, jo, aty ne duhet për të marrë kohë. Nuk është se janë blerës irracional për shembull. Jo, si që ka blerës irracional, e di që kush quhet blerës irracional vino. Si kuptoj? Janë njerëz, mos janë njerëz me vetbesim të ulët për shembull ministrat. Pse besim duhet me pas vetëm ke i madhi plagu. Ke vetja jote nuk ke pse të kesh besim. Po, unë kam besim më shëllu ke. Ha, ti Marcel, ti ke besim ke Mateo që ke shef. Unë kam besim, jo ke Mateo, se Mateo ka plot, ke Mateo Çela. Te Mateo Çela, po. Kam besim. Ke vetja ime mbot jo. I racional vino duhet të jenë njerëz që s'kan bukë me hongër dhe blen makinë. Ministri vlla ka shpinë, ka bukën, ka makinën, ka zemrën e mirë. Bukën e ka. Zemrën. Zemrën e mirë. Zemrën. Ashun, shpia e makina kemi të gjitha, e ka zemër, e ka... Më leoni t'ju a them, sepse... nga dogana do më thuhet që prurit më mdha janë nga Zvicra. Kemi marrëdhënie me Zvicrën diplomatike. Diplomatike. Por shumë partneritet kryesor, shumë në këto, në ardhe, në blerën e këtyre, kemi dhe nga Kina, plako. E Kina prodhon për shembull, nëse ti do të blesh tisotin, një tisot, një tisot, unë e kam fiksim tisotin. Nëse blen një Rolex në Zvicër, e merë një Rolex 50... Më falni se bëra reklam Rolexit. Reklam dhe ku ja ke bo? Euro minimumi për shembull një Rolex, ta sjell kinezi. Ta sjell kinezi me, me 70 dollar dhe me... 50.000 lekë. Dhe me transport brenda. Dhe me free postal. Dhe me... Vetëm do prezesh 2 muaj. Më thua sa që ka. Sa s'ke ne gjë me botë? Ashtu. Prit. Vetëm kur nuk lexon Rolex aty sipër, por lexon Rolex, Rolex Audemars Piguet, Breitling, Chopard dhe të tjerë. Nese. Nese. Kjo ishte thjesht un i rash më tepër këtyre njerëzve që kanë dalë nga studimi, që janë blerës irracional me vetbesim të ulët, duan u duk të tjerë. Nuk ka lidhje fare me shqiptarët kjo. Nuk se di domethënë këtë. To nuk janë veti shqiptarë. Nuk është veti shqiptarë. O kemi vetbesim ne. O kemi vetbesim neve. O jemi mirë financiarisht. Edhe shpirtërisht. Nuk duam neve se ne jemi çaj jemi valla, nuk duam ti dukemi të tjerëve, ti hapemi të tjerëve. Ora ne kemi shprehje zemrën e mirë pa tjerë atë. Absolutisht më kuptoj. Më duhet kripe zemrë. Më duhet mua tani që ti them un vinit që un kam 3 shtëpi në New York që jap me qira. Po s'ke nevojë t'ia thuash ti ore. Se ja them un. Ti dhe një aktor, ti dhe një aktor i famshëm shqiptar që tha që kam nga i shtëpi, domethënë ku kam nga i shok, kam nga i shtëpi. Po ai domethënë që është ashtu. Gjithë mendon se ky u butha, jo më po s'kam shok. Ta them unë. Jo, më jo, kishte shokë, kishte po, kam një shtëpi në Londër, një në New York, një kështu kështu. Është e tregoj për kështu për fush, çështje modestie. Kush? Tori famshëm shqiptar, Blerim Destani që. Nëse do të them, kalojmë. A nëse se nuk e njeh. Kalojmë. Po më kur çfarë është faji ime? Jo, më jo, po them. Ora është faja ti që s'e ke njoftë. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, Marcel për ty po flas. Dgjoj. Lulzim Basha, Marcel për ty po flas. Unë merrem me këta nga Durrësi vëlla. A mund ta vazhdosh pjesën tjetër këtu? Po pse? Si lajm, se ky është lajm shumë interesant. Është i gjatë si lajm. Sepse ishte në Durrës vëlla. Prandaj po. Më fal, Mateo. Po. A mund ta vazhdosh pjesën tjetër këtë lajm, sepse duhet duam që të merremi mirë. Do të që të merresh mirë. Merremi mirë. Fuqish. Po se do të komentojmë çik, ha? Ne fillojmë, ha? Na prisni të flasim për Lul Bashën dhe për Partinë Demokratike pasaj pjesën tjetër. Ikim me miqtan votafon. Se nuk e pa që ishte atje. Më falë se më ndërpreve që parë lajmi që do jepje ti, të lutëm jepje atë lajmi që i ndërpreve Marcelit që do flisje vetë. Po. Sa bukur kam folë të ashtë. Nga Durrësi fitore. Nga Durrësi fitore? Durrësi fitore. Kudo që shkojnë që u fitore. Po sigurisht. Nga Kavaja fitore, nga Durrësi fitore, nga Tirana fitore. Ky ka problem. Që ky vetëm nuk fiton dot. Jo, nuk është faja ti. Në çdo qytet ai fiton. Kur mblidhen bashk, del huq. Pum. Ah, jemi si në Amerikë. Po nga mikën rrugës me valla. Mikën rrugës. A Durrësi fitore, se ka filluar qeshtësh. Ja, pse qeshtësh? Këtë atë që ka. Se do këtë rata kort me. Kush e di çka ka bën X? Do të gjym me. Shqiptar thon ka bën një pislik. Shqiptar thon ka bën një pislik, pse qeshtësh? Po çka rata? Ku diu, nuk e di. Pse flet? Çka rata po? Datë se shtatë janë pa ditë gjë. Ço duhet nxefem ne me këtë çka? Nxefem. Çka rata po? Nxefu. Po kuptojmë se po nxef. Ska rëndsi thot drejtori nxefu dhe diu. Ai bi dakord me lekët i nxefesh. Ku ngjet? Po më shpun gjet. Kryetari i Partisë Demokratike, lutem, se shumë e rëndësishme. Se për shembull, qytetari i thjeshtë. Kryetari i Partisë Demokratike që ka ardhur në shtëpi nga puna, është lodh. Ka bërë punën që mbi paguhet për punën që bën. Është ora 8 pa çfarë është ti? Dëgjon për shembull në televizor Lul Bashën. Lulzim Bashën, i cili ka dy pasaporta, një holandeze, një shqiptare, i ka flokët
Dhe lëpira është në një kostum mizerabël që bën 4000 euro. Dhe thot, bashkohemi thot në një aksion të madh opozitar që nis me protestën e 27 janarit. Au. Por që do vazhdoj me dinamik në çdo dimension thot. Pra do filloj këtu, do ketë një dimension po këtu Anash. Dhe pastaj do shkojnë në po këtu. Gjithani. Të lutem, është shumë e rëndësishme. Po. Imagjino qytetari thjesht që është kthy nga puna e mbi pagume dëgjon Lul Bashën që flet për varfërinë. Për një arsye të thjeshtë. Edi Rama e ka humbur të drejtën e qeverisë. Davani thon. Shqipi thuhet e ka humbur Davan. Bravo, Davan. Kush i shërben krimit, nuk i shërben dot qytetarëve thot. O njëra o tjetra, nuk ka vend përqendruar në mes thot. Po se në mes thot anglezit thot asnjëherë o matangardit o këtij gardit mes mosrisë të mosrisë është keq. Të hyn hun. Nëse. Tashi ky po jep menatit për hunin. Ha. Puna është që limoje, po ta limosh. Jo, te kjo pjesa ky ka drejt. Më thënë, kupton, se e kemi thënë që këto kanë të drejtë vetëm kur shajnë njëri tjetrin. Pra kur i thonë njëri tjetrit ti je korruptuar, dhe ai kur i thotë ti je korruptuar, s'ti ke bërë këtë, vetëm pjesa ku kanë të drejtë politikanët është pjesa ku flasin për njëri tjetrin. Po sigurisht. Dhe për Edi Ramën në këtë pjesë i korruptuar, gjitha këto ka drejtë. Ka drejtë. Ose kuptoi Vin dhe Marcel dhe të gjithë ju, si ka mundësi që vjet bëri një çadër, po. Mori ca njerëz. Nuk e bëri ai çadrën, bëri firmë. Fjell. Jo, çadrën e bëri këy. Ky mblodhi një çadër. Mblodhi njerëzit në çadër. Ai thjesht u fut brenda. Çadrën e kishin ata 10000 lekë, 10000 lekë gjithë dita me dy shezlone që e kanë, nuk e mundi të japim. Po po e marrim me një çadër. Çe pas sa ditë ka çeka e morëm me një çadër. Çadra nuk është gjë banale. Çadra është ide, është opozit. Çadra është mbledhje, çadra është socializim. Bravo. Edhe perandoria osmane u krijua dhe u shkatrua nga një çadër. Nga një çadër, nga një shatorre. Bravo. Tani si ka mundësi ky që i zgënjeu ato njerëz të vetë, largoi edhe politikanët e gjithë këto? Nuk i zgënjeu, hëngër çan deshën, diskutua sa deshën. Tani, dgjoj, del vit për vit dhe thot njëta gjëra. Nuk e kuptoj domethënë. Si, jo, e di që jam kurioz domethënë, po ju pyes juve se Në pyet. Si ka mundësi për shembull? Që? Si bëhet që kur ju vjen ju për çesh dhe e mani të çesh? Thashë, unë e mbaj, i mbështjell këmbët, i mbaj këmbët shumë. Mbash me dorën kur më vjen, për shembull, edhe pres derisa të shkojnë tualetin më të afërt. Edhe qeshat, ja pastaj qesh aq shumë sa që ai shumë do të ndridhe muret kur qeshun. Po. Edhe është e këshillueshme domethënë që ti mos futesh për punja gjysore se është akoma qeshme ai me vërdall. Po shtim. Është qeshme ai me vërdall, po. Jo, unë thjesht i them vetes shima, harroj, nuk ka ndodhur. Edhe harron atë që ka ndodhur dhe nuk qesh. Sinqerisht për të gjithë. Si ka mundësi që nuk qesh vë? Më nuk e kapi qeshin kur flet, për shembull, si imagjinojmë skenën. Nuk e bëjnë gjonat vetë për të qeshur burr. Po më e. Fëmijëriu të bën gjëra. Ai bires i natosë thotë si s'po bëj me qesh. Vetëm time. Sinqerisht më del aty dhe thotë të mblidhemi të gjithë bashkë, jo për të më vënë mua në pushtet, jo për të mundur varfërinë. Për çaj tha njëri në veten tuaj. Varfërin. Sepse ju nuk keni lekë paguani faturat. Asun nuk ka. Unë mërziten për ju. Mjasë ka akoma njerëz. Ai seriozitetin e tij. Prek të pjesë. Fshiçi klotët, fshi. Fshi lotët se donin lotë nga i qeshme. Nuk po qesh, e ke parasysh këto persona që qeshin sikur qajn? Nuk po qesh, po qaj për ju, se tu keni lekë paguani faturën. Nesë. Çfarë bësh? Si nesë? Si nesë më bur? Po jo më se. A kuptoj që janë bashkëpunëtor? Po njëri është ai i mort. Bëjnë marrëveshje për çefet e veta dhe dalin, ai tjetri del dhe është babagjyshi që rregullon çdo gjë. Ah, mirëmëngjesi. Ky tjet mirëmëngjesi. Ky, domethënë, është ai mjeshtri që shef Shqipërinë nëpër portale që duhet vizituar nga turistët dhe bën mirë. Ta vizitojnë, po bën mirë edhe ti tregullosh gjërat brenda këtu. Ky tjetri del sikur është i mërzit për varfërinë. Jo, po hajde bashkohemi që ta hedhim atë poshtë. Jo për mua, jo, për veten tuaj. Po si tha? Un jam si ju, më tha. Ju keni ardhur në kom, un me benzin. Jo, nuk di. Apo s'është. Nes. S'ka lidhje. Jo, kaq kisha, kaq kisha, nuk ka lidhje kjo, nuk e të. E kisha kështu si. Jo, ja, mirë. Ore, jeni ju pa jemi ne. Bravo. Normal, ne do kishim emision. Për punën e këtyre ministrave, plau. Janë gjithë xahila. Pse më? Prit disa që është orari almanaku që do të thotë. Që xahil do të thotë po. Njëri që nuk beson, njëri që shkel urdhrat e Zotit dhe ha si derr. Nuk beson te Zoti, se beson te Rama. Shkojnë për të pushuar dhe përfundojnë duke ngrënë si derra ministra shqiptar. Don kanë vajtur me pushimin në Korçë për shembull. E dini çka kanë kërkuar apo jo? Çka kanë kërkuar? Mishariu plako.
Pa ne, nuk do kërkojmë peshko, bur. Si, a ne nuk do peshko është durës. Jo, vetëm durës nuk do peshko. Arin, do shkosht hashti? Qa handi në korç? Ti shkon qa hanë korç? Qa hanë ato për qa hajon? Unë hajë sanduic? Qa hanë? Shkoj hajë një sanduic? Qa është do ngrit? Buke kosë? Buke kosë? Po, dhe një buke kosë më vino, po se ti dalësht aty me buke kosë më. A kupto që hajë gjithë buken? Ske buke. Shiko që farë thotë, se thotë, ka dal njëri orë, ka dal gjuetari Fatos Shambli. Po. Ky. Edhe di shiko që ka thënë. Mirë që kanë miratuar... Bre këte ligji që është moratoriumeve që nuk gjuhem do të nuk dali mo. Po e ti që bëna, vine edhe kërkojnë arinjë, tha. Po se ti? Mirë kjo arinjë, tha. Po e duan dhe të vogële. Janë të tërësisht pedofile arinjë, shore. Pedofile arinjë. Duan këllyshë dhe arinjë. Këllyshë. Arinjë i madhe ka pak mishën e fort, taj. Këllyshë. Duan këllyshë dhe arinjë dhe ka denoncuke. Me mërte, kjo një gjuhetarje ka denoncuke. Kjo shkreti tani, dhe më thënë. Ore, mi mirë se më thanë, tha që me arinjë. Po ma dhane me emër, kap filanin. Kap filanin. Kjo shkreti tani që... A gjithë arinjë me emër. Biznes vrase këllyshëve dhe arinjë. Po, është këty. Vini që e denoncoj tani. Po, juve... A që nuk ju ka kap një arush, kuri nga zmoni këllyshës e... Di që a ju bobo jo? Ju bo që ti qoni qaj, mjes për mjes ke krevat. Unë kam përshpyrin që... Eshte të meshme, kjo është të meshme më shumë. Ta hash Ariu, në më dhe nështë të meshme. Ariu është bërë për... Kjo, vetingu. Vetingu, mërë. Vetingu. Vetingu ka filluar edhe ke polisë të burgut. Thash se ke gjuhet ikë, shumë. Jo, jo, jo. Vetingu ke polisë të burgut. Vetingu në pyllë. Unë e dje që vetingu ka të bëj me... Pjesën e korrupsionit, se je korruptuar. Jo, jo, jo. Se më la, po lidhin bukë, se shi korruptuar. Jo, jo, po nuk e është bërë për këta, vetingu. Vetingu vjen nga fjellet. Vetingu është bërë një testim me shkrim. Jam futur në provim me shkrim, është seleksionim vetingu, jo me goj, po. Është seleksionim, sa i pastër është. Operatori taj. Sa i ditur është. Jo, jo, jo. Vetingu ka pasmonë më pare me kuajt, me zjedhën racës kuajve, sa të pastër janë, u bënde kalonin veting. Vjen fjala veting, nga jo vjen. Dakor, po pra nga jo vjen. Dhe këta janë të pastë, aja racë e pastë të policës. Thot i policë. Unë jam su vetëm e gojë. Operatori tha. Po ti ta për provimeve të krimë, unë tha, unë jam akoma këtë kronja të. Kamarë akoma. Të kamarë ditjerë. Të kamaru alfabetin. Bëj pytjet, tha. Ti bëj pytjet, po. Kështu që përveç studentve, tani janë me sezonë dhe policë të burgut. Si me sezon? Janë me sezon provimesh. Janë me sezon gjuetie. Sezon provimesh se janë edhe i nështohet edhe testimit fizik. I thanë, mos mësoh vetëm për sezon. Mësoh gjithë vitin që... Mësoh gjithë vitin, i tha. Kështë e mësoh gjithë vitin, i tha. Po që mësoh gjithë vitin, i tha. Po që a mundesh? Pse mësojnë? Të lutën, zbërthej i qikëtë. Se kjo është si të plotësosh, si të bësh atë kubin e Rubikut. Si mund t'i bësh tjetrit vetingun me pytje me shkrim? I e korruptuar? Nuk e di... Jo, jo, jam. I e korruptuar janë tre kutia. Po, jo, ndoshta. Edhe a i zjedh. Edhe pyt policin para. Që ke boti ke shtata. Që vëretim e ajo e korruptimi. Jo, pyta pash, a i e korruptuar. Sa ko kam për këtë? Që të mendojnë. Kam shumë ko, po. E, si ke boti ke shtata. A i se mërë mështet për unë pash atë para, tha, i po e ka bo, tha. Po kam frikë, tha, se gënjen e, tha. Gënjen. Vër gjithmonë të kundërt në atë. Edhe ata, ata e kuptuan se ju keni kopju tha se keni bërë një datë përgjigje njësoj. Që nuk jeni të korruptuar. Nuk janë të korruptuar. Keni kopju që jodi tjetër. Tani, kush është ai që s'është i shkreti tha që ka kopju tjetër? Ky është shtet që bën testime të gjitha këto. Po çfarë? Po pra performanca është dobë. Vdiqem, vdiqem nga testimi. Po vetëm printer letra sa kemi harxhuar këtë vit. Largohemi pak dhe shkojmë në Indi, ku stewardesa 25 vjeçare që devshi. Kur afsha më zuvrafsha, pak ashtu e kam bjemri, kull shresh të tha, kur afsha më zuvrafsha, devshi kull shresh të tha, ka bërë një veprim që kërkon goxha guxim, faktikisht. Sa bugur e tha, ka bërë një veprim që kërkon goxha guxim. Miq të ekstrem, apo së është komision, sasia parave, pra thjesht donë tërte të kalon tërte jashtë vendit $500,000, Kush? Jo, 400,000 se devshi, po mos ti kush se detyron të them devshi kul shres. I ka harxhuar lumin 100,000. Kishte, kam qenë kur e thu. Ah, po. Delshi. Më fal stewardesa ka dash me kalu këto. Devshi, po. Po. Paska si emër të shajt me devshi. Po pse i ka bosi çokoladata? Kjo tani i kishte ndarë, i kishte mbështjellë dhe pyetën çani këto bukë me vetë tha. Bukë me vezë. Bukë me vezë me vetë. Pse i kishte mbështjellë? Për shembull ato që mbështjellin djathin me gazetë dhe këtë djathi aty ke sudoku. Ka ngel sudoku, ka ngel një artikull. E hap një djathi thot, "Oj, këtu fillon emri, mos është mbiemri këtë djathi jot." Shif aty. Jo, thot mbiemri del ke buka. Aha. Kjo i kishte mbështjellë këto, por pse ka mbështjellë? Kush po ja shvesh? Lekët po. Si policia. Policia themun, po policia kështu. Policia vë.
Si dhe pojnë. Policia valla. Shishi haja hoqini. I tha, "E ke falso kët." Guarda di financa. Merë gjithë falso. Hajde. Të kthej kusur. E kapën Defshin. Dhe Defshi do vufshi një dënimshi në burgimshit për jefshëm. Për jefshëm, për kaq. Për kofshëm. Për kofshëm, për kofshëm. Nëse e mbyllëm shumë punën, e ja u mbyllëm po ditë me tuf me lekë. Me tuf me lekë. Jo nuk u kalun dot. Nuk u kalun. Ne kaluni dia kur ti më kalun. Ishte dita e Defshit në fakt. Ta hap stewardesa shqiptare gomën e avionit me thik. Hap nxjerr kallukun. Nxjerr tre shqiptar nga goma që janë bërë kështu. Tre shqiptar që kanë djegë goma. Kanë djegë goma kështu. Edh mush me lekë me gjona kështu. Ja bin zinxhira djon. Po çka kem? Është vllai thotë goma rezervë. Ik me miq da Vodafone. You're not an emir. Not an emir. Si bukur, çao.